Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se shejtani i mallkuar ka disa synime në jetë. I ka vënë vetes disa detyra. Dhe një nga detyrat që shejtani i ka vënë vetes është të shkatroj familjen. Të shkatroj familjen. Atë për cilin Zoti zbriti një kapitull kuranor, të shkatroj kurorat, atë cilin Zoti e quajti në Kur'an mithaqan ghalidha, besa me peshë të madhe, beslidhja e fortë. Atë që Zoti e quajti në Kur'an argument se ka Zot në surën Rum, ajeti 21. Shejtani i është vënë njeriu në pritë dhe vazhdimisht i thur kurthe. Dhe një nga kurthet e shejtanit që ai dëshiron të shkatrojë nëpërmjet saj lumturinë e njeriu e si pasoj ta çojë njeriu në dëshpërim dhe në mos adhurim të Zotit është pikërisht shkatrimi i familjes dhe i kurorës. Pejgamberi i Zotit sallallahu alaihi wasallam në një rast tha: "Shejtani çdo ditë e vendos fronin e tij mbi ujë. Edhe i vin shejtanët e të gjithë botës dhe i raportojnë se çfarë kanë bërë. Dhe i vjen ndonjëri prej tyre dhe i thotë: Ju vura filani dhe nuk ju ndava deri sa vodhi." Thotë shejtani: "Mirë ke bërë, po s'ke bërë në një gjëtë madhe." I vjen tjetre dhe i thotë: "Ju vura filanit dhe s'ju ndava deri sa ranë në imoralitet." Thotë shejtani: "Shumë mirë ke bërë, po presë më shumë prej teje." Dhe kështu i vinë dhe i raportojnë dikush thotë: "E bëra filanit që t'i kthej llafën prindërve." Dhe i thotë: "Mirë ke bërë shumë, po presë më shumë prej teje." Deri sa vjen njëri prej tyre dhe i thot, iblisit pra shejtanit mëdhë, i thot: "Ju vura filanit dhe filanës, çiftit, deri sa i ndava." Thot shejtani: "Shumë mirë ke bërë, ti ke bërë më të mirën, ti meriton që të shpërblehesh." Dhe djajt e tjerë dhe shejtanët e tjerë që shofin se si do të jetë shpërblimi i këtij ushtari të iblisit të madh. Zbet iblisi nga froni i ti, e heq kurorën nga koka e ti, ja vendos ti ushtarit vogël mbi kokë edhe e ngjit për disa minuta ose për disa çaste mbi fronin e ti dhe gjithë iblisit e vegjël ato ushtarë që janë rreshtuar aty habiten dhe mahniten dhe kuptojnë se misioni më duhet fokusohet qartë dhe qëllimi duhet jetë i qartë, shkatrimi i familjes, prishja e kurorës.